Dhe në qofë se ti, e ke lidhje serioze. A më bërë titre parë nëse do? Ja, ta mbaroj. Nëse do? Në qofë se lidhje serioze. Ja, ja, një pyte këzirë, përse shako. Lidhje ote është serioze në politikën. Nëse më pyte e rënë e parë, dua që të sjaroj e rënë e parë. Se më bërë një pytje. Nëse ti do, pastaj, ne mund të rime të bëjmë dhe intervistë të gjatë bashkë. I të shako, shako, përgjimë. Unë po them që politika para 4 vitesh nuk ndëryri, politika tentoj të bëj drejtuese e futbolit. Nuk ka asnjë lidhje, unë s'kam qenë asnjëri përfshirë politikisht. Për ashtu, jam gazetar më vjetër se ty, politika s'ka më asnjë rast. Politika e solli dukën, politika do ta heqë dukën. Politika e ka mbajtur, politika nuk foli asnjë fjalë kur dënuan 10 vjet në Evropë dhe politika na çohet sot, na shqetësohet për gjëra të tjera. Politika si ti vi, midea. Qartë. Kur ka interesa, kur s'ka interesa. Unë po flasë... Dhe do të doja një gjë. Të kam dëgjuar... Unë po flasë për ditan Shako Hoxha. Në që se do të bëhesh i besushëm si ditan Shako Hoxha, kur dela tje dhe fletë për bën fushatën, mos u merë vetëm me projekte fëmive. Merë dhe me projekte dhe burave. Qartë do bëhet në Shqipëri për futbol në vërtet? Qa lufte do bësh kundra trukimeve? Ti dhe shefi që ke pasur, dini më shumë nga tjerët nga kjo luft. Atë i jepi tjerëve, jo projekte për fëmijët. Gzim, unë nuk kam pas asnjë shef. O Gzim, të lutem, se ti kalon gjatë personale dhe nuk e di sepse je ka qenë evrikos, edhe ka qenë evrikosur, dhe ka qenë revoltuar. Unë nuk ka qenë asnjë rast shefi im, unë s'kam punu kur në federatë, në asnjë institucion federatës. Shefi jotë shpirtëror, Shako. Gzim, unë kam qenë shef. Gzim, unë kam qenë shef, edhe shefi jotë kam qenë. Që që unë kam qenë shef. Asnjëherë shefi im. Gjithmonë kam qenë shef. Në ta gjithë në sportit. Ty të kam vënë pa gjithë të me kalu personal. Se në këtë Shqipëri, në këtë Shqipëri, Dikjo, nuk është personale fare. Vetëm të vjen shumë keq. Pyetë Shako, Shako, më vjen pyetje personale. Manush, lutem gzim. Manush, një çe, Shako i thon. Kur më thot ai që kam qenë shefi jot, aty ku më çon para shumë vitesh kur ai nuk dinte nga kapi me dorë se kur punoi për mua. Un bëja shkrime për Shako. Ke punuar në televizionin Klan për mua? Ky, jo për ty, më jo, si ti Klani. Se të duka kujton se është futbolli, ti kujton se je Klani. Un kam punuar për televizionin Klan, s'kam punuar për ty. Po pra. Kush je ti më që punoj për ty? Po s'na intereson, s'na intereson këtë. Kush je ti? Un isha ke Klani. Nuk na intereson ky debat, Shako. Qofse ke një përgjigje. Kosta Demokrati, kemi edhe një komentator ko ti Shako këtu, që kemi kultivuar vetë. Dgjoj edhe një pyetje nga ai, lutem. Po broma Shako Hoxha. E dëgjon Shakon? E kemi Shakon? Një sekond, lutem. Po, më broma. Po e kemi, kemi. Kosta, lutem. Ngrizur. Po më dramatizuar. Unë më shumë kisha një pytje për batut në fakt, po spari, po t'isha delegat të garantoj Shako Hoxha se unë personalisht do të votoja, pasi më pëlqen imazhi publik që ke. Edhe tani, si komentator demokrat që jam, unë desha të bëj një pytje, mirë ne më vla që kemi këtë betejen mes bashës e bërishës, po ti me duke në shpate. Ate dhe vipërgjie, Shako, në stilin e komendatorit të demokrat. Së farëndet, unë nuk kam gjë personale me asë këndë, unë dua të udhejqë futbolën, nuk është, këto gjërat nuk janë personale, nuk është se po luftojmë, bëjmë luftra personale, të janë luftra për të, idete mija janë ndryshë nga ato që janë dhe i sotë futbol, unë mendoj që kam të drejtë të implementoj në këtë familjen e futbolit që e ndjej vetën pjesë që të japi dete mija, ajo që nuk kam absolutisht asgjë personale me askënd. Nuk dojem as njëra që nervozuar sa Gzimi, është gjithmoni gëzuar me nerva, për nuk e di pse. Ajo që duha shtemë është që një nga qëllimet kryesore të futbolit të teorisë time në të objektiveve të mi për ta udhëhequr futbollin janë me të vërtetë fëmijët e vegjël, sepse pamërsisht sa që ju mendoni, një pyetje që ne do të një përgjigje. Numri kur i dora ka shumë fëmijë numri futbollistëve i njerëzve pyetje, o mami, një sekond. Pyetja që bëri Gzimi është kjo. Në Shqipëri, një sekond, po të lutem, një sekond. Pyetja që bëri Gzimi është kjo. A ke ndonjë plan kundër trukimit të ndeshjeve? Po apo jo? Po e patë thuaj po, nuk e duam detajuar. Po se patë sigurisht po, sigurisht po. Plani, ta do të Gzimi, çfarë personale ka trukimit të ndeshjeve është të kthej? Po si mund mos ke, që shkjo pjo, po mos ke plan për... Po nuk e di pra të e thot kandidat. Po që se s'ka plan për trukimin që... Fakaj, fakaj ndërhyrje, Shako t'lutër, fakaj. Nuk dua vota këtë të e relaksit, po këtë në një një një... Po, po bërë një ndërhyrje të flasë do una, po bërë një vetë një ndërhyrje? Jo, jo, pyte më pyte më përgjigje, ha përgjiju. Po të përgjigjem të parës njerë. Një nga objektivat kërësorë që kam në këtë familje në futbolit është të këthej fair play në futbol, të këthej ndeshëmëri në futbol, sepse sot stadiumet Shqipëri janë boshatisura se në pjesën më të madhë të ndeshjeve njëzit e din rezultati. Kjo është nga gjirat më të këshia të futbolit, sepse është vrarë besimi të kloja. Kur ndodhë kjo, vitin e fundit, Shako, kur ka ndodhë kjo, vitin e fundit, apo ka 16 vjetë që ka ndodhur? Kur ka ndodhur kjo?
se ka drejt gëzimi. Ka ndodhur shumë në këto vitet e fundit është bërë më thellë. Para 3-4 vitesh ti të fuse duart fyt po tash ajë këtë kampionat më shako. Se na doli nga shpirti kjo. Unda ti po ti personalisht vjen na thoj këtu çfarë thoni ju për këtë kampionat më i bukur në botë. Ti vet na thoje. Tani ka ndryshuar 3 vjet apo ka 16 vjet që ka ndryshuar. Këtë duhet të di. Si e ke opinionin? Mos ta lëm gëzimin. Un besoj që numri i tifozëve ka ardhur gjithmonë në rradhim në stadiumet shqiptare. Okej. Po ta vini re. Qofse 200 veta ishin në ndeshjen Partizani Dinamo, do të thotë që në stadium gjigant, do të thotë që ka shkuar drejt saj, është duke u përkeqësuar kjo gjë. Okej. Atëherë do kemi edhe një kohë për një pyetje nga faka. Jemi gati për shkak. Jo, jam thjesht dua të, më thënë, ta bashkëbisedoj edhe me Gzimin, sepse Gzimi është edhe shaku, jo, ti edhe shaku, s'ka problem. Se Gzimi, që kur un kam qenë, kam filluar të paktën të luaj me ekipin e parë me Flamurtarin, Gzimi është nga kasdarët e parë që un kam në memorin tim dhe jam i sigurt që do futbollin një lloj sa unë dua. Jam 100% i sigurt dhe intereson më tepër futbolli sesa gjitha këto gjërat e tjera. Dhe në lidhje me këtë gjë është e vërtet ashtu si edhe Gzimi, unë duaj që politika të jetë sa më larg futbollit. Dhe Shako këtë kërkon tani. Keni pyetje për Shakon? Jo. Po më fal, ata marrin. Jam vazhdo. Po të lutem, ata vetëm të marrin logjikën çfarë. Po them në gjë apo jo? Po Shako, Shako të lutem, Shako patjetër, po. Hajde me gjithë këtë lidhje. Ha. A mund të them një gjë? Të lutem. Meqense dola e thash vetëm këtë, edhe shpërtheu Gzimi me gjithë ato dilemat e tij. Vazhdoj, vazhdoj. Përjetshme, s'ka problem fare. Ajo që dhe është pak a shumë personale, so nuk e shoh, unë nuk kam dalë për të bërë raport personal me askënd, as polemik personale me askënd. Ajo që dua të them është që... Ora, mos e thëmë këtë personale, mos e thëmë personale, sepse unë punoja në Supersport, dhe ti në emër Dukës më the, ti e i pa zoti për Dupo Servil, hik që këtë e më the, si që ka personale. Ke ishte në shefi oborin Dukës. Shefi oborin Dukës. Mos tim ke këtë qështje sot. Mos si që ka kjo personale. Kush personale kjo sështë? Bati hersh. Oke, jo të lutem. Shako, po, shkërdojmë barbaroj qik dërë, jo të lutem, Shako. Ne që të kemi. Oke, tani, ajo që duhet të them është që në këto momente, kur sistemi zgjedhjeve Federatës Shqiptare të Futbollit ka ndryshuar, 26 vota janë nga futbolli amator dhe pjesa tjetër janë nga futbolli profesionist, do të thotë që po ta vini re, ndoshta nuk e di a keni qenë të informuar apo me vëmendje çka po ndodh në shumë shoqata në rajonale në futbollin shqiptar, ishin 8 ato që votuan herën e fundit, ndërkohë që tani janë 26 votat që do të votojnë, kështu që po ta vini re në shoqatën e Tiranës së fundmi apo në Gjirokastër që u bë një skenë shumë e shumtuar ku ishin më shumë punojës federatës dhe përfaqësues federatës sesa anëtarë të shoqatës, janë zgjedhur delegat në mënyrë të parregullt dhe janë nxjerrë përfaqësues, cilët nuk janë përfaqësues të shoqatave të zonës, duke filluar nga shoqata e Tiranës ku kishte 15 delegatë të rinj në ditën e fundit, ditën e zgjedhjeve dhe materialet kanë kaluar me fjalë është bërë një është ndjekur duke ligjore dhe prokuroria e Tiranës ka një kallëzim në prokurorinë e Tiranës dhe shumë nga përfaqësuesit që kanë sjell delegat jo të lishëm në këtë asamble për të trukuar rezultatin siç u trukua janë thirrur në prokurori këto ditë, po ta dini dje dhe sot, ashtu si disa drejtues Federatës Shqiptare të Futbollit, po kështu shoqata e Gjirokastrës ka një kallëzim, shoqata e Korçës ka një kallëzim, shoqata e Fierit ka një kallëzim. Shumë shoqata, Federata Shqiptare e Futbollit, po provon të trukojë rezultatin e zgjedhjeve duke e 2 marsit, duke i zgjedhur delegatët në mënyrë të parregullt, sepse gjithë pjesa më e madhe atyre që janë drejtuesit e skuadrave legjitime, ata që janë përfaqësuesit ligjor të skuadrave, i kanë shfuqizuar me mandatet që i kanë marrë ata në mënyrë jo të rregullt për të marrë pjesë në asamble. Okay. Nëse keni vënë dje në qytetin e Gjirokastrës, është bërë një asamble farsë ku janë shpikur në delegatët, se s'kishte as delegat. Për t'ju treguar këtë gjën që po shkohet drejt zgjedhjeve të 2 marsit, po tentohet të shkohet drejt zgjedhjeve të 2 marsit me objektivin që t'i zgjedhin vetë federata delegatët dhe jo t'i zgjedhin delegatët dhe jo anëtarët e familjes futbollit, të zgjedhin delegatët që të shkojnë kongres. Por gjithsesi, gjithta që janë zgjedhur në këtë mënyrën jo korrekte dhe jo të ndershme, besoj që shpejt do të fuqizohet mandati i tyre. Okay.